Të ndëruar televizionistë, është koha që të zhvillojmë dhe bisedën me tëftuarin e parë në studio. Me mua kam këtu Arsim Vranovcin, drejtor të kompanisë Global Consulting dhe Development Associates LLC, tregu ndërkombëtar i punës dhe Kosova. Mirëmëngjesi Arsim dhe mirë se erdhët në studion tonë. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të jesh në programin e mëngjesit. Një ditë mirë ta fillojmë në RTK. Kënaqësi është dhe e jona, është një temë shumë interesante, por para se të kalojmë tek lançimi dhe për gjithë ato çfarë do të bëjë kjo kompani, një informatë për gjithë rreth Global Consulting. Kompania Global Consulting Development Associate është krijuar në vitin 2009 me Selinë Gjilan, është një kompani që nuk është themeluar sikur shumica e kompanive në Prishtinë, por bazën kryesore ka në qytetin e Gjilanit. Ka zyret e saja në dy në Gjilan, dy në Prishtinë, në Shtërpës, në Gjakov, në Prizren. Së shpejti mendojmë të hapim zyre edhe në Pej, Mitrovic, në të gjitha rajonet e Kosovës. Pretendojmë që gjatë këtij viti gjithashtu të hapim në të vendosim në tregun e Maqedonisë, Shqipërisë dhe në Evropë. Kompania jonë ka mbi 60 të punësuar, është një kompani e cila ka një staf cili mund cilësohet kualitativ, sepse vetë puna jonë duke nisur nga fakti që në vitin 2009 jemi krijuar, sot kemi arritë ky numër dhe jemi në kërkim të më shumë njerëzve në kompaninë tonë, e bën kompaninë tonë një prej kompanive më të suksesshme duke pasur parasysh edhe shpërblimet që kemi fituar ndërkombëtarisht kur kompania jonë në vitin 2016 është zgjedhur një nga 100 kompanitë më të mira në botë nga Konfederata e Bizneseve të Botës. Kemi marrë një shpërblim në Amerikë. Njëkohësisht jemi edhe kompania që është në mesin e 50 kompanive evropiane, ku e kemi marrë në shpërblimin në Londër në vitin 2016, si kompania më efektive në të bërit biznes si kompanieri. Arsim, po, në thatë dhe në treguat se, të thotë, vërtet se është një sukseshme kjo kompani, por cilë është qëllimi i kësaj kompanie dhe më konkretisht me se mirët kjo kompani? Kompania është kompani konsulente, mirët me shërbimet e pregaditjes e projekteve ndërkombëtare, projekteve lokë që bëhen në Kosovë, grandeve, merremi me certifikimin e kompanive me ISO standarde, ndërmjetësim në punësim, merremi me teknologji informative, me ekspertët tonë që punojnë në për kompaninë ndërkombëtare, merremi me shërbimet e përkthimit dhe në së shpejti kemi do të fillojmë me një platformë të re të quajtur Rework Kosovo, e cila do të jetë risi për Kosovë dhe në tregun evropian. Po, çfarë ka në këtë Rework Kosovo? Rework Kosovo është një platformë online ku punëtorët, studentët, profesionistët, ekspertët, të gjitha profilet e Kosovës, gjithë fuqia kapitalin njerëzor, më themi, që disponon Kosova, duhet të vendosin të dhënat e tyre vetë në këtë platformë, që ne këtë të dhënat e tyre t'ja shpërndajmë partnerëve ndërkombëtarë të cilët janë në kërkim të kapitalit njerëzor. Kosova, për e shofim të gjithë, jemi dëshpitar të asaj që Kosova mund të prodhej vetëm kapital njerëzor, duke u nisur nga këngëtarët e tona që na bënë në neve një nderë që Kosova nivet më shumë. Nuk mund të vendosemi dhe të bëjmë konkurencë me kompanitë evropiane në sistemin e prodhimit, sepse ajo është e pamundur, duke ditur që derisa ne krijojmë një kompani prodhuese e cila do hyjë në tregun ndërkombëtar, do i duhet kohë. Mirë po, ne dëshirojmë që të hyjmë në tregun ndërkombëtar njerëzit nga Kosova, të ri, të reja, me kapacitetet që i kemi. Me kapacitetet e njëra, sepse të gjithë burrimi me atë që kemi popullatën më të re në Evropë. Kjo popullatë është e shkolluar, i kërkon tregun ndërkombëtar. Mirë po, ku këta të shkojnë, të aplikojnë, kur nuk kanë mundësi, sepse individualisht është pa mundur të bësh këtë punë. Pra ne kemi menduar që platforma jonë të jetë dera ku ata të vinë, do i dhënë, djopin të dhënat e tyre, vetë do i vendosin. Ne e kemi krijuar asisoj aplikacionin që vetë i vendos të dhënat e tua. Tregon për vetën, tregon pse do të punosh. Do thotë kjo është mënyra e funksionimit, si funksionon, do thotë paraqitja e punë kërkuese dhe tek punëdhënësit, apo... Tek punëdhënësit e mundshëm në gjithë globin. Pra, ne jemi në diskutim me mira kompani evropiane të cilat kërkojnë profilet të caktuar të njerëzve. Mirë po, duhet patër edhe një parasysh që ne para disa muajve kemi fituar një akreditim të një mori programeve, mbi 180 sosh,
nga Worldwide Accreditation Services e New Jersey të Amerikës përmes trupër certifikuese King Cert, që të bëjmë edhe trajnimin e këtyre sepse tregu ndërkombëtar përpas shkollimit adekuat kërkon edhe trajnimet adekuate të akredituara ndërkombëtarisht, të cilat e plotësojnë atë që kosovarët e kanë shkollimin dhe trajnimin dhe përgatitjen e kapitalit njerëzor për t'ia dhënë kompanive të huaja, sepse kompanitë huaja me cilët ne çdo ditë bashkëpunojmë, sepse jemi një kompani që jemi në të gjitha globin duke punuar në shërbime të ndryshme që i ofrojmë, kërkojnë prej neve që përpos dërgimit të aplikacionit të tyre, këta njerëz të trajnuar kanë një uri në gjuhët të cilët kërkohet atje, të gjitha këto të përgatiten nga ana jonë që Kosova të eksportoj trunin e saj në përbot, të cilët mund të konsiderohen të ardhshmen edhe biznismen të suksesshëm, sepse duke krijuar me një kompani, mund të hapin kompani të tyre. Pra, Kosovës ju ka dashur kjo, ne kemi zhvilluar këtë platformë dhe në muajin prill, ku do të kemi nderin, sigurisht do të aplasojmë edhe në radio televizionin e Kosovës, do të jetë një platformë e cila është punuar gati që një vit e gjysër, duke ja përshtatur kërkesave jo të shumëta, po atë shumë kemi pas kërkesa prej organizatave ndërkombëtare për kategoritë të caktuara, për profilet të caktuara të njerëzve, të cilët do të mund të punësoshin në për vendet e ndryshme të botës me një pagë të mirë, të cilën nesër që aja pagë do të kthej në Kosovë duke investuar, sepse mendojmë që ja ka vlejtë bara qiran të investosh në një platformë të tillë dhe jemi në muajin prill do ta lansojmë, jemi gati për ta bërë këtë. Presim nga 3-3 ekspertët, të punëtorët e krahit, të gjithë të vinë, të mbushin të dhënat e tyre sepse tregu ndërkombëtar është i hapur. Kosova ka kapital të mirë, ka një gjenerat, një edukat të punës, ka filluar të çdo ditë e më shumë të forcohet bindja se pa punë nuk ka asgjë. Mendojmë që ta bëjmë këtë që në Kosovë më stuhet më vetëm për numra që papunësia është 30%, por ta bëjmë këtë numër më të vogël, sepse ky faktor ndikon edhe në faktorët e tjerë në zhvillimit ekonomik. Prandaj kapitali njerëzor duhet përgatitet, duhet të jetë gati për të na bashkuar kompanisë tonë dhe për t'ju bashkuar kompanitë të tyre që në të ardhmen mund të punojnë ata atje. Zoti Vranovci, po në cilat profile kërkohen më shumti dhe qoftë kërkesa nga punëdhënësit, po gjithashtu edhe nga punëkërkuesit? Deri më tani kemi pasur mbi 500 kërkesa të profileve të ndryshme, duke filluar nga menaxher të hoteleve, elektricist, personel me kualifikim shkollor në makineri, IT, me plot profilet e tjera, të cilat punëdhënësit e arshëm të tyre kërkonin nga ne që t'ja servi në tavolinën e tyre t'i kanë së pakën 20 profile që ata të zgjedhin vetë se cilën dojnë ta marrin. Ne ju në fillim kemi filluar duke ju spjeguar që Kosova është kjo, këto janë resurset e tona që i kemi, duke pasur edhe parasysh një fakt që shkollimi në Kosovë ne të gjithë e dim që duhet ju përshtatë tregut e punës. Më pak kërkohet jurist dhe ekonomist, po më shumë kërkohet profile profesionale. Edhe ekonomist dhe jurist kërkohen, po më shumë kërkohen profile profesionale. Prandaj, ne për t'i targetuar ose për t'i gjetur këta profile, kemi vendosur që në platformë profilet jenë të përcaktuar dhe se cilit të mbush profilin e vetë në kategorinë që ajë mendon që mund të punojnë të ardhmen në një vend tjetër, mos të emin vetëm Bashkimit Evropian, po dhe në Amerikë dhe në tregët dhe në vendet tjera. Si mund t'ju gjejnë të interesuarit? Ata që do të jenë të interesuar për t'a gjejnë, është shumë letë, se është www.viborkosovo.com, është vefaqja e cila në këtë fazë është në fazën e lancimit, është e qasme edhe në këtë moment, por ne do të fillojmë, do të bëjmë një fushat marketingu në për televizionë, në për gazeta, media elektronike, që të gjithë qytetarët e Kosovës të kenë një uri mbi këtë platformë. Deri tani, sa keni ndonjë statistikë apo një numër të caktuar të njerëzve
cilët veç kanë gjetur punësim dhe ne kemi pasur në projektet më hershme që kompania jonë i ka bërë në Kosovë, në Shqipëri, kemi pasur në ta themi në tregun tonë rajonal, kemi punësuar dikon mbi 5000 punëtorë, të cilët në cilësinë e ekspertit kanë punuar në projekte të ndryshme ndërkombëtare. Për çfarë periudhe kohore? Po flasim për mbrenda një viti. Për mbrenda një viti, kjo ka qenë. Ideja lindi nga nevoja dhe nga kërkesat e kompanive me cilët ne bashkëpunojmë në fushat e tjera. Duke na kërkuar neve, por njëkohësisht platforma nuk është vetëm edhe për tregun ndërkombëtar të punës. Platforma do të jetë ndarë në të dy sektorët. Do të jetë sektori i parë që do të bëjmë me punë ndërkombëtare dhe punë vendore. Pra, studentët të cilët përfundojnë fakultetin mund të vinë, të mbushin profilin e tyre, është e paraqitur vetëm për studentët, të cilët kërkojmë të vendosen në kompani të ndryshme për t'i dhënë mundësinë për praktikë dhe prej praktikës të shkojnë në punë. Kjo do të mësohet sepse nuk do të ketë asnjë ngarkesë financiare për aplikuesit, por vetëm për reklamën të cilët kompaninë dëshirojnë ta bëjnë në mbrenda platformës. Përndryshe praktikuesi do të jetë i pa asnjë ngarkesë financiare. Do të ishte shumë mirë që kokat tona të ndalim në Kosovë, të mos na iknin edhe shumë larg. Kemi nevojë për ta këtu. Kemi nevojë shumë për kohë, por në duke pasur parasysh Kosova është një vend i vogël. Mbrenda një viti kemi 36.000 deri në 39.000 të rit që studiojnë. Të gjejnë vend në Kosovë mund të jemi shumë idealist, por duke pasur realitetin që kemi këtu, maksimumi i tyre që mund të punësohen do të jetë 10.000 tazë. 10.000 deri në 15.000. Në rast se pjesa tjetër e popullatës do të mbetet për vitin tjetër, një vit mos punë, një vit më pak Kosova të hyra, si materialisht. A truri Kosovës nuk largohet përgjithmonë nga Kosova me duke punuar në vendet e tjera. Unë kam punuar edhe në Austri, jam kthyr, kam hapur një kompani në Kosovë. Pra, ai që don, shkon për një periudhë caktuar kohore jashtë, bën një përvojë të mirë, një eksperiencë ndërkombëtare, dhe atë eksperiencë ndërkombëtare vjen dhe vendos në vendin e vet, por prapë punon në mënyrë indirekte. Indirekte. Pra, kthimi në Kosovë duhet bëhet nga gjithë ata që janë larguar, duke ardhur duke investuar në vendin tonë, sepse të punosh në Kosovë nuk do të thotë që nuk mund të fitosh edhe në Evropë, edhe në Amerikë. Ne kemi fituar projekte në Estoni, në Letoni, pra nuk e bën asgjë më të vogël as të jesh në Kosovë, të jesh ekspert i mirë, të jesh kompani e mirë, të ofrosh shërbimet e mira, të kesh standard, të kesh një staf të kualifikuar, të paguar mirë, ku respektohet ligji i punës, ku respektohet kontratat. Puna e bën të vetën dhe asnjë barrierë, asnjë pengesë nuk e kemi për të bërë biznes me kompanitë më prestigjioze ndërkombëtare. Kemi qenë kontraktor të kompanive multimilionshe dhe na kanë marrë neve në konsorcium vetëm për arsye se ju kemi treguar se kemi një staf i cili din ta bën punën e vet, kemi njerëz në Kosovë të cilët asgjë nuk i mungon në krahasim me ekspertë ndërkombëtar, ju mungon çësia në ato trege. Ne çësien mendojmë të afrojmë përmes platformës tonë. Jemi në krejt në fund, shkurt zotëri Arsim, sa është i rëndësishëm trajnimi? Trajnimi është shumë i rëndësishëm. E potencova në fillim që në rast se aplikantët tek ne dëshirojnë që të kenë vendet e punës në vendet e caktuara të botës, përpas shkollimit, fakultetit ose atë tjetër, duhet patjetër të kenë edhe një trajnim të akredituar, sepse trajnimi e rifreskon dijen. Pra, eksperiencën që e ke, duhet çdo kohë ta rifreskosh sepse trendet lëvizin, zhvillimi teknologjik bën të vetën, njëkohësisht edhe zhvillimet ekonomike ndërkombëtare kërkojnë që trajnimet të jenë të akredituara. Për fatin e mirë, ne kemi bërë një hap përpara nga muaji i prill, së bashku me platformën lancohet edhe programi i trajnimeve të akredituara ndërkombëtarisht. Zoti Vranovci, unë falenderoj shumë që gjetë e kohë të ishte mësafirë në programin e mëngjesit. Shpesëm të kemi sërish në studio me lançimin e platformës më të re, si që përmëndët në fillim të programit e mëngjesit. Falenderoj shumë, dëshiroj të bëjë thirrje gjithë rinisë kosovare, që mos të bazohen në vetëm në statistika të këqija që në Kosovë nuk ka punë, në Kosovë ka punë mjaftë,
për ata që dëshirojnë të punojnë, në botë presin punëtor të mirë, të kulturuar, të edukuar për punë, të motivuar dhe jo vetëm në sistemin që e në Kosovë nuk ka punë. Kosovë ka punë, në me botë ka punë, prandaj duhet i përgjigjeshin mëngët, të fillojnë, të punojnë, ta kenë një vullnet, sepse vetëm të kërkosh punë nuk është e mjaftueshme. Duhet të trajnohesh, të shkollohesh për atë punë. Gjithsesi, faleminderit shumë, të jemi më optimist. Dhe këtu për përmbyllën e programin, në fakt të bisedën me ju, zotri Arsim, për vazhduar tutje me minutat publicitarë.